Po ka njerëz është çesharake, për 200 metra e vez makinën. Tash a është kjo filozofia jonë e jetës? A është kjo ndoshta ndjenjë e varfërisë shpirtënore, se njerëzit ndaj jemi shpirtërisht të varfër, për shembull, me kallëzuçi e ke makinën, apo është diçka tjetër në ne duhet hulumtim edhe studim. Vlerëso që jemi aktivitetin fizik e kemi të pamjaftueshëm. Për shembull, kena pas mendu që një got rakin mëngjes nuk është studimet po kallëzojnë që s'bën hiç. Domthonë, studimet po kallëzojnë që alkool nuk bën me pi hiç. Shumica e njerëzve rrin deri në 12:00 asaj. Pastaj flajnë mëngjes herët, flajnë deri vonë, flajnë. Ky është gabim shumë i madh. Kur vinë qytetarë më kontrolluan prej gjermanisht, unë e kumbo se na për çdo vjet e bojmë, domthonë pse ai po bëj ka për çdo vjet? Për çka po të shkam u bën për çdo vjet? Në makinën e çojmë për me këshyre, me servisuar, pse për me e rujtën. Nuk do me thonë ti pse s'ke ardhën si vjetë e tash kime vdekën. Nuk do me thonë pse i ki i ndynat, po ti risku të rritet. Do me thonë risku të rritet për me për smundje kardiovaskulare. Kështu që... Po ka njerës është qesharake për 200 metra e vezë makinë. Tash, a është kjo filozofie jona e jetës? A është kjo, ndoshta, ndjenjë e varfërisë shpirtënore, se njerëzit ndaj jemi shpirtërisht të varfër, për shembull, me kallëzuçi e ke makinën, apo është diçka tjetër në ne duhet hulumtim edhe studim. Vlerëso që jemi aktivitetin fizik e kemi të pamjaftueshëm. Ndoshta këto janë lëvizje të natyrshme, për shembull, pini shoqënie e cila ka punuar me shatje, kanë punuar nare në fushë që s'kan pasur hiç, tash kanë arritur një standard pak më e bon, tash e kemi problem për me i buon, me ndonë, në knasin, se këtë në knasin momentit, do më thonë. Mësë me hypën kërë, me pushue, me fjetë, mësë me... Por, në përgjësi është numëri vogli atyre të sletë miren intenzivisht me aktivitet fizik, të koordinuar, të caktuar, të matur, të regull, do më thonën, është numëri i vogli atyre. Unë e shofi për shumëll vetë jom një dashamini natyres, për shumëll dali me jetësën, ti në atje në alë stanishore për mi, për shumëll ki shumë pak. Hale pita ko ishte 20 vetë, 30 vetë, për gilonë e shumë i madhë. Aty të shtunën edhe dilën duhet me vlu prej njerëzve. Duhet me vlu prej njerëzve. Me aktivitet fizike, me daljen, me bojnë lëvizje. Mirë po, ja që jënë jotë mjaftushme dhe jënë jotë regullta. Që të gjitha studimet, pa përjashtim, se në shumë tema në mjekësi ka dilema, ka pytje, do më një vënët një pikë pytje, është apo sështë, mundet edhe ndryshe, në aktivitetin fizik, asë një studim nuk ka kalzuar, që ka rol negativ. Do më në të gjitha studimet, prej pari të ditë mrami, flasim për efektet shumë pozitive të aktivitetit fizik, dhe në mirëmbajtje, në rujtjen e shëndetit, po edhe në pacient të cilët kanë smundje kardiovaskulare, ose një gjendje pak më të rëndume, pacientët me diabet, ose pacientët me smundjet e tjera, aktiviteti fizik ndikon edhe ndihmon shumë në përmirësimin e gjendjes së përgjithshme të pacientit. Tek ne do të diskutohet gjithmonë për çdo vdekje e beft, e përmendjeshme, te ne ja lëmë emrin sulmit zemrë. Është qështu është filozofia popullore, edhe është është smundje ma e shpesht, pra ndaj njerëzit edhe aludojnë që okonën sulm zemrë. Jënë, është për shumëll, jënë nja 5 smundje në krahënor, për shumëll, 5 gjendje në krahënor, infarkti i miokardit, embolia e mushkënive, pneumotoraksi, diseksioni e aortës, diseksioni i laringut, do më nënë mund me shkaktu vdekjet befta, po në popull një fëtë si infarkt, do më nënë si bilion popull dhe i fëtë infarkt, sulm zemrë, njës si sulm zemrë, edhe i CV-ja, gjakderja në trungë, infarkti i trungit, edhe atër e në gjendje të befta të sinat të merë jetën, po në përgjësi njërëzit me ndonë që flitet për infarktit. Oshtë e vërtet që është tuën, qëre, për shembull për para, smundjet kryesore të zemrës që nkonën smundjet e natyres infektive, për shembull të valvulave, se nuk ka pasën përdorim kushtet higjienë dietetike, kanë qenë të dopta, kushtet qetësore të pacientëve dopt, përdorimi antibiotikve i mangët,
kontrollat e mjeku i kanë qenë në të mangë, dhe kanë qenë smundjet e valvulave për shkak të infeksioneve. Sot smundjet valvulare për shkak të infeksioneve, do të thonë ka pak vetë zemrës, për shkak të infeksioneve gati se mos them që janë eliminuar, po gati se janë eliminuar. Na nuk shohmi më stenoza të valvulës mitrale për shkak të etheve reumatike që ka qenë. Nuk shohmi stenoza të valvulës pulmonare, po shohmi për shkak të stenoza të valvulës aortës për shkak të kalcifikimeve, për shkak të natyrës edhe mënyrës së jetesës. Na sot, domthon, po shkojmë ka perëndimi, po shkojmë drejtimin që ata i kanë smundjet kryesore. Domthon, na sot shkojmë ka smundjet, të cilat janë smundjet aterosklerotike, për shkak të çato që i përmenda, mënyrës së jetesës, ushqimit, duhan konsumimi duhanit, konsumimi të alkoolit, stresit të vazhduar, domthon të gjitha këto smundje që janë në Evropë po vijnë kada kada, edhe plus asaj na shka është e rëndësishme, çka është evidente, është që popullata jon po plakat. Na si shtet jemi duke u plakur, nga se kemi një natalitet të zvogluar, sa numri të lindurve është në ramje sipër, emigrimi ikja nga vendje ka bën të njëjtën se po emigrojnë të rinjt, nuk emigrojnë të vjetrit, dhe se në smund, në moshën e shtyrë normal që smundjet kardiovaskulare janë predominante edhe shkaktojnë çdo problem. Sa mundemi me prevenuar, është pikpyetje të thënë në shumë vende të botës bota ato bëhen ato pyetje. Bota ka lëvizur në drejtime të shumta, aq shumë sa që na për neve janë jo imagjinative. Për shembull, secili teren sportiv, për shembull, ose secila palestër sportive, ose secili ambient ku ka grumbullim të njerëzve, stacionet të autobusave, stacionet trenet, janë defibrilatorët, të cilët mësohen qytetarët për me defibriluar, domthonë me kthy në jetë pacientin, a kupton? Po këto janë për neve janë ende janë shumë larg edhe nuk po mundemi, po mendoj nganjëherë po vjen edhe keq edhe me bisedua, a kupton se janë. Tash së fundi Shoqata Evropiane e Kardiologëve ka diskutuar një temë të rëndësishme, është smundja kronike e sindroma kronike arterieve koronare. Domthonë kur ende gjaku të zemrës janë ngushtuar por nuk e pasën infarkt, s'ke pasën sulm zemër, aty duhet me pasën kujdes që simptomi shenjat janë tipike, na që i përmendni që i thojmë tipike, po ka dhe shenja jo tipike. Për shkakun një shenjë jo tipike, të se na nuk mundemi me kuptuar edhe me analizu si duhet, ajo mundet me qenën një parakallëzu se ka diçka mundet me ndodhë. Por, mbi të gjitha është dhemja në fakt, shtrëngimi e djegësime në gjoks, sidomos në aktivitet fizik. Aktivitet kur zemra juaj angazhohet, lodhët, do më kur ju e shtini në përdorim ma tepër, dhe ajo i tregon dhëmbët atëhere, ajo atëhere tregon për rezervën funksionale të endve të koronare, do më thonë sa keni rezervë edhe sa jënë eventualisht, sa jënë të ngushtu me end të gjaku. Një shtrengim, një djekësim në gjoks, në pirje e krave, të dy njëjeve, të krave, të cepave, dhe shtrëngimi në nofull, sikur kur donë me ta marën, do marën me ta nxonën frymën, që thonë popull, dhe kemi ma nxerën shpyrtin, do marën këto do të ishin simptomat e para të poflasmi për smundjet isemike të zemrës. Doktor? Jo, nuk bojmë jetë cilësore, nuk bojmë. Gjumi është shumë i rëndësishëm. Është i barabart me zgjimin. Na e këna bo një konverzion, një ndryshim, për shumë. Shumica e njerëzve rrinë të rindu më e një asane. Pas taj flajnë mëngjes herët, flajnë teri vonë, flajnë. Kjo është gabim shumë i malë. Gjumi kvalitativ, i qetë, do më thonën, me ato fazat e veta, e ka rëndësinë shumë të madhe, nga se vetë e dini, kur zgjoheni pas një natë të qetë edhe me gjumë të mirë, edhe shëndeti është i mirë, ka disa smundje të cilat veç jënë një parakallëzues për rrezikun kardiovaskular, një gjumë jo i mire, jo i rregullte, ndikon në çrregullimet hormonale, të cilat pastaj në çrregullimet hormonale të cilat ndikojnë në çrregullimet e metabolizmit të yndyrave, këtë çrregullim me metabolizmit të yndyrave ndikon në smundjet kardiovaskulare. Është një gjendje e njoftun si apnea e natës ose vështësia me marë frymë gjumit, sleep apnea, që është një smundje shumë e përhapun, kërhatja gjithashtu, jënë prediktor, jënë parakallëzues për smundje
të zemrës. Tani, për shumë, na, une me përvojën teme, i kemi dikun, i kam dy, tre pacienta i kam të cilët kanë përdorin maskë për gjumë. Maskë për gjumë, për me marën oksigen në gjatë gjumit. Edhe kjo nuk do duhet ishte kështu. Se statistikat kalzojnë që numri i atyre që kanë apne të gjumit është shumë më i madh. Po na nuk ende nuk kena mërrien me i kuptuar fenomen, me i kuptuar situatat edhe riskun me e kuptuar. A kupton? Dëgjoj na gjithmonë, hajt bre, kjo e shkrumja, domethënë është një fenomen shumë i çuditshëm edhe shumë i vështirë, shumë i rënd për ndryshimet në shoqërinë tonë. Në Amerikë dikun se di me përqindje, dikun thënë rrëdhë 60% e populatës janë obes, do më një trash. Edhe është vërtetu, shkencërisht është vërtetu, se ushqimi i shpejt ndikojnë direkt në keqësimin e gjenjes përgjithshme shëndetësore të pacientëve. Është e vërtet që na të gjithë kena provun, është e vërtet që ato kanë shije të mira, është e kamçme, është e lezetshme për me hongur, por edhe vlerat ushqyse energjetike janë të mangëta, edhe shumëllojshmëria ushqimore është e mangët, edhe mënyra e përdorimit të tyre, sidomos djegja në skarë, sen përmbajtja e tyre me materje kancerogene, shkapodijone, tymit të dioksidit karbonit e shkapodijone, kreta këto mënyra e përgaditjes e shpejt, kreta këto janë faktorë të sëtë ne do të duhet të uleshim e të kishim në konsideratë, por ja që kjo është një zinxhir, kjo është veç një hallë në zinxhirin. Për shembull, burri dhe gruaja punojnë të dytë, tash ushqimin nuk e kanë përgatitur për dreka duhet me marrën një drekë të shpejtë, ose për shembull fëmijën me hjek pirendi ditës ka me nuk ka mujtë me përgatitur. Haj ki pjani sendviç në ta hajt. Hajt një pjeskavi. Kto janë sanet të slat janë zinxhirin e jetës, por normal që njerëzit e mençur, njerëzit racional, njerëzit që mendojnë nuk kanë racion, kanë mendje, ata nuk ngutën, edhe ata thojnë ngadalë përgatitjen ushqim shtëpi, përgatitjen ushqim të apo mendoj të langshëm me lugë. Luga është e rëndësishme shumë, përmes lugës me kaluën ushqimi edhe me pasën një ushqim të duhur me predominim të pemëve dhe perimeve, sidomos të perimeve, me eliminim gati se plot, po nështë të nëmëstëm plot të mishit të kuq me futjen dhe përdorimin ma të shpesht e ma të shumët të mishit të peshkut. Na, realisht, unë jëmë kardiolog vetë në për restorane kur poha mish peshkut, për ndryshe në shtëpi nuk e kam astra dit e as se kam gati se më stëm idejen se duhet me blenë mish peshkut. Po janë edhe mundësi tjera, blerja, vendi blerjes, hapsina, zgjedhja, nështë edhe mungesa e përvojës në përgatitjen e tina, janë sene të cilat ndikojnë. Po ashtu është i mirë, është i pëlqyshëm mishi i zogjve, i pulave, i gjeldetit, i domonën zogjve tjerë, në krasim me mishin e shtazve të mëlaja, mishin e kuqë. I cili, edhe ai ka shumë pikpytje për originën e tina, për cilësin, për kvalitetin e tina. Kontrollat rutinore, kontrollat e përveçme, kontrollat sistematike, jënë imediate, jënë të pa tjetërsushme. Bota e civilizume i bën ato. Në Gjermoni, në Zvicër, esen, kur vinë qytetarë më kontroluan, prej Gjermoni, une e kumbo se na për shdo vjetë e bojmi. Do honë, pse a i përbëj ka për shdo vjetë? Për shka për të shka më bojmë për shdo vjetë? Na makinën e qojmi për me këshyre, me servisuar, pse për me e rujtën. Nuk do me thonë ti pse s'ke ardhën si vjetë e ta shkime vdekën. Nuk do me thonë pse i ki i ndynat, po ti risku të rritët. Do me thonë, risku të rritët për smundje kardiovaskulare. Kështu që po janë të nevojshme, jo vetëm janë të nevojshme, janë të domosdoshme, nuk dilet gjithëherë sigurt. Për shembull, ka ndodhur në Beograd, kanë mbajtur 1 muaj, kanë mbajtur në spital, kanë qenë ajse mirë të shtëpia, te stacioni trenave ka vdekur njëri. Domethënë nuk ka kjo, këtu një dhe një nuk bojnë 2, këtu një dhe një bojnë 5, kanë herë bojnë 7. Por me seriozitet të shtumë, me kontrollat të vazhdueshme të shtumë, domthonë musi që i rrin gati televizorit e shtëpia, kompjuterit, siç i rrin gati makinës tonde, me kontrollat të shtumë, me aktivitet fizik
të moderu, të matu, do më thonë, se bënë si i revesti i vjetri, do më në aktivitet fizik, me ushqim të rujtun, me pasën mundësi sa ma pak me hongër është ma mirë, do më nënë, edhe pse nuk po mundemi me pasën qatëfar ideje, sen, edhe një moment transition që nuk e përmendëm edhe që ka vend për shkjellim edhe për është menaxhimi i stresit. Kjo është njësi e veçantë, është njësi ku duhen hulumtime, jo mbo hulumtime në botën e përparume. Kjo është një dukuri shumë e rëndësishme, mundësia e menaxhimit të stresit. Nëse arrini me menaxhuar stresin në mënyrë të drejtë, kualiteti jetës juve bon, do më në ka një përmirësim shumë të mirë. Për audiencën e juve, kom pyt për një plak i cili të 94 vjetë ka vozitën biciklet, po normal që një kohë ma hershme, unë kanë treguen se nuk ka pasën dhe shka shumë interesante edhe të veçantë në i disiplinë, shumë të veçantë në ushqime sen, po një thanë o konën shumë sabrli, do më thonën, kjo sabrli, që nuk është fjallë shqipe, fletë për menaxhimin e stresit. Është i mrekullueshëm, është i madhërueshëm, ai i cili e menaxhon stresin. Jeta, stresi i menaxhum mirë, ka konsekuenca shumë pozitive në shëndetin e ju. Andaj, në këtë bot të stresit shtumë, në këtë bot kështu që po vlonë, në këtë bot kur na reagimet i kemi shumë të shpejta dhe shumë jo të dura, do të ishte me rëndësi sikur me mundën me menaxhuar si duhet stresin. Për këto ekzistojnë shkolla, ekzistojnë studime, ekzistojnë tregime të ndryshme me i dhonë në zërë se qysh me menaxhuar. Por po them, prapë folmi për ato faktorët e ndryshueshëm jënë ata të cilët jënë në dorën tonë, jënë në vullnetin tonë, të cilët na mundemi me ndryshuar. Cigare mësë me pijen, e kena thonë edhe disa herë kena thonë mësë me pijen, dohanë shumë, e qudishme, që po thonë e qudishme, në është ta në tjetë e vërtet, për shumëll kena pas mendu që një gotë rakinë mëngjes nuk është, studimet po kalzojnë që zbonë heqë. Do më nënë, studimet po kalzojnë që alkohol nuk bonë me pi heqë. Edhe kjo na jep me kuptuar që jeta e njerit do më thonën kërkon disiplinë, pak nuk mundemi më qurën krejt në knasit e qastit. Na punojme me statistika, jo nash, Kosova pak ka statistika, po bota punon me statistika. Ata i kanë statistikat me cilët të regojnë se për shumë pirja e regull të alkoholit e rrit vdekshmërin nga smundit kardiovaskulare. Pirja e regull të alkoholit e rrit infartin akut të miokardit. Pirja e regull të alkoholit e keshësën pa mjeftë të shumërin e zemrës. Do më thonën, jënë senet të kjarta të etablume, të vendosume, shkencërisht të vërtetume. Mirë, po të na gjithmonë ekziston një shpreje. Hajtë të bose se që kë kojshia e ka pi 80 vjetë karnu, e ka pi rakien. Ose që kë kur se ka shkosh pi 12 vjetë e dohonin edhe ka qak e ka pijet, edhe kë jo, nuk punot ashtu ne. Këto jënë ekzemplar në raste nuk mbështetet bota, mbështetet në statistika. Kë e pin dohonin s'ka pas kur qënë. Babajm se ka pi ka pasën kancer të mushknive. Zotni, kanceri i mushknive paracitet të 90% e të smurve, ose ma tepër, e të smurve me kancer të mushknive, jënë ata që e pin duhonin. Ndërsa 10% mundet më smukon. Tash, kjo është shkenca, kjo është dhja, do më 90% e pacientave me kancer e pin duhonin. 10% jënë të tjerë. Qka mundet me folën? Qarë këtë tregusi është kërë? Kjo është tregusi që dohonin nuk vënd me pijen. Ose për shumë pirja e regullt edhe e shtume e alkoholit. Shumica e pacient e njerëzve që pinë alkohol shumë e kanë të dëmtu me mëlqit. Ka probleme me mëlqit. Po ti do të thosh, jo marë një kushëri jam e ka pisa vjetë. Jo, nuk hynë kë kushëri njët në to farë përqindit. Jo në mekanizmat të ndryshën, veprimit, interakcionit, ato që ka dhe mekanizmat të cilët edhe nuk dimi me shpjegua dhe shkenca halas kam rinë me shpjegua.